Shqipëria po përgatitet të dalë në tregje ndërkombëtare për të marrë një hua deri në 700 milion euro. Në Komisionin e Ekonomisë u diskutua projekt ligji që parashikon rritjen më tej të borxhit publik të Shqipërisë. Financimi i siguruar nga Eurobond do të përdoret në mbështetje të përgjithshme buxhetore, e cila do të aplikohet për shpenzime publike në sektorët kryesor si arsimi, shëndetësia, bujësia apo infrastruktura dhe në mbështetje të investimeve publike, duke i lejuar që ato të qëndrojnë në rreth nivelit 5% të BBB-s. Një pjesë e financimit do të mbetet pjesërisht balancë në thesar për vitin 2022. Dalja për herë të pestë e Shqipërisë në tregjet e huaja për të kërkuar një borxh është pritur me replika dhe kundërshti nga opozita në këtë komision, duke argumentuar se paratë e kërkuara për borxh kanë vajtur në adresë të konçensioneve. Është i marrë keq për qëllimet në cilat ai do të përdoret, në rast se ai përdoret për qëllime alucinante. Në rast se ai përdoret për të lëshuar satelit në hapësirë, atëherë i vret financat publike të vendit. Ju e çonit e PPP-t. I kemi parë PPP-t se sa efektive kanë qenë. I kemi parë PPP-t sa efektive kanë qenë. Po pra shifra është, po e ke shpenzuar. Zonja Denaj, për oligarkët e PPP-t. Nuk e kanë marrë qytetarët. Një nga pikat shqetësuese të këtij borxhi është dhe fakti i normës së lartë i interesit me të cilin po merret në eurozonë. Duke patur parasysh luhatin në tregun valutor, aftësia paguese e Shqipërisë mund të bëhet edhe më e vështirë. Besoj që arsyeja e një normi interesi më të lartë ka të bëjë në seriozitetin e huamarrjes. Një nga zërat më kritik të qeverisë tanimë, ish zëvendës kryeministri dhe ish kryetari i Komisionit të Ekonomisë, zoti Jerion Braçe, njësoj si opozita kërkoi transparencë se ku do të injektohen paratë e borxhit. Për këtë arsye u kërkua prezantimi i raporteve të detajuara në komision pas emetimit të eurobondit. Mbyllja e komisionit ndonë se pritej miratimi i projekt ligjit u shoqërua me debate dhe ofendime për çështje etike mes deputetit Dëshëmir Shehi dhe kryetarit të komisionit Eduard Shalsi. Tu nuk je zoti kryetar, nuk je kryetari frontit. Ne për gjestet tona të pajishme bajmë përgjësim personale. Unë besoj zonjën e njaf që fmi nuk kam nërmen, as ta ofendoj, as ta poshtëroj. Po do të kjo është i budalik u kotë që zoti, se pas ke qeshti, unë mund qeshti edhe kur folë dine i fjallë. Pa tjetër, mas pas i kuptu fare. Po të jem 64 vjetë, kam 30 vjetë në këtë parlament, mos e bëm ma dhe kaqë. Dhe i ronë një zë përgjë. Kajtash, mos e bëm ma dhe kaqë. Po mjep leksion ti mu për edukatën këtu, parlament, po të turë për burë. Fije pa mikrofonin se s'pas ke kuptu fare, s'pas ke kuptu fare, mi okej, mi okej. Po s'pas ke kuptu gjë fare, ç'a thashun?